16, para 16 korrikut ka qenë një ekip që kanë ardhur nëpër ezerc, kanë ardhur te unë kanë trokit, jemi marrë vesh për me furnizu ezercin, me miell edhe me vaj, me gjonë ushqimore. Unë këtu përgatiti ku bon familjet e mëdhaja, ku më thonë merë një miell, se ajo konë mënyrën për me furnizu fshatin. Tri familje në fshat, në lagjet teme, Migja, një kushëri edhe na, kemi konë familje ka 30, mbi 30 antarë. Ku më thonë, merë, do të me marrë miell shpejt e shpejt se ko me hup mo se lufta u nes aty. Na ka 3500 kg kemi shtin tri familje miell. Po familje tjerë, përmes aktive, ku më thonë, do me hup, merë një miell, se u konë fjallë 1000 mark, 1000 frank me shtin miell. Për miell e kemi furnizu vetë. Vaj kemi të këshilli emergjent, ka qenë Sadri Bali me një kamion, ato ku më angazhu, shko, e ka mush një kamion vaj, e kam lu me zallë, se ka qenë furnizos me zallë shto. Me vaj kemi furnizu e zezë dhe pastaj, herën e dytë kur kanë qenën, të unë kanë qenë se mu ka kontaktu e ekipi që ka qenë në teren, komandant Ferri, tash në ndjerë, herën e dytë ka thonë pret, se po shkojmë edhe një ushtar Nazmi Balir me morën, ata ishmi në lëvizje, se na kemi qenë themelus për ezersin, kanë shku të aj, nuk janë nalë, kanë thonë pret edhe ati, kanë thonë pret edhe janë nisë me shku me të bo, konë natë, atë natë karoshi, të bashkimi lëve, e pat një pllak po këtë buar në formë piramide, aty dëshmori parë karasi, serbët kanë zonë prit atë. Se ne kemi pas antenë në sërve atje naltë, është në krye ezersit, ai antenë ka përcjell çdo gjë, ata janë ardhur me dy niva kështu, atje në prit ka ra dëshmori parë Nazmiu Gzmoli, dhe pesë ditë, dhe dy netë të kona e fe lëvizja, janë koordinuar, koordinim me hik këtu e kum bë unë, është fat që ato parola veç unë edhe Ilmi Reqica e dim si di kërkush, se këtë po t'i marrshin meritat, këtë po t'i marrshin, po ato si din tjerë të s'po din çka me thonë që i kemi pritën, se ato veç unë e dim, ata ka vinë me çfarë parole me hi, me çfarë me prit, në dy drejtime kanë hi në ezers, dhe 5-16 korrikut, 18 korrik janë pozicionu ushtria çlirimtare në ezers, dhe popullata i ka prit në mënyrën më të mirë që ndoshta është këtë kanë thonë ushtarët e anëve tjerë që ka pas ka qenë këtë, me ezersin, mikpritja që ju ka bo ushtarët të ushtrisë çlirimtare nuk ka ndodhur në asnjë skenjë të Kosovës. 140 familje gjithë kanë qenë të angazhuar për luftën. Djemt më të mirë çka kanë, ata çka janë vesh, janë radhit në ushtri, ata janë konë ushtarë. Pjesa tjetër, kraj punës, pos istikome, pos bunkerizimit në për familjet veta, istikomet këtë banorët e ezersit kanë qelë. Istikomën e pa për një natë e kanë qelë, me thonë, 100 metra, për një natë, pozicionin e para kanë qelë. E kanë bunkerizu me zallë, me gjitha, bunkerët e kanë maru, gratë, se na familjet e mëdha kemi pas furrat. Gjitha furrat e ezersit kanë gatu për ushtrinë. Ma vonë ka fillu furnizim me bukë furre, furnizut kanë prunë, po do thot, po tham familja eme ka ndodhur 4 herë në ditë kanë gatu. Se një herë e konë standard, me gatu, një herë e konë standard, se 36 bukë kemi furra i ka gatuar. Se rrejnë tjerë, po asnjë furrë ma shumë se 36 bukë s'ka gatu, se rrejnët bonë, po më po tham një realitet. Ka ndodhur 4 herë me gatu, 3 herë për ushtri, një herë për familje, jo për ditë, 4 herë po tham. Po shpesh herë ka ndodhur ajo. Do të thotë ka një herë gjitha furrat kanë gatu për një herë në ditë me çu, se pika parë, pika dytë, e tretë, e treta, katra, pesë, gjashta ka qenë kanal, do thotë këtë familje kanë qenë të angazhuar. Edhe ku ka pas mundësi, i kanë pastruar rrobët gjitha, do thotë nonat janë konë me gatu, nonat e motrat tona, burrat këtë në furnizim. Atë bunkerizim me bajt lisa, me bunkert, me dronjë, me ato, këtë i kanë punu i ezercalit. Ushtarët, diku mbi 100 ushtarë kanë qenë të radhetën, deri në fund të luftës në ushtri çlirimtare, djemt të ezercit. I kemi 8 dëshmorë të ezercit, edhe 8 viktima, po tham këtu më në ezercit, se ezercali kemi shumë të vramë jashtë, po ata janë vrarë si banori në Rëdhimës ose i baleve tjerë, po tham i ezercit për mrena, edhe një të zhdukun e kemi. 3 nxënës shkolle janë të vramë, një nonë që ka pas fëmijë në dorë, nxënës e ka qenë, me nonë me fëmijë është vrarë në Rekë Lanisht atëherë. A mbohet ndonjë datë përkujtimore për këta dëshmorë dhe martirë që janë të ezercit? Po, na një herë në vjet me 16 korrik e bajmë, Ditën kur është ra dëshmori i parë Nazim Xhemali, ajo është ditë e shenjtë se qaty do të pej qasaj dite ezerci është çliru. Ka ma serb kur ka hi me ofenzivë, përndryshe kështu mo s'ka, s'ka guxu me hi. Ofenziva e shtatorit e ka shkel një ezercin edhe ofenziva fundit, po nuk janë kthy lehtë ata. Na i kem thash në dëshmor, po ata, ata s'kanë dhonë dhona kurrë, sa ka se luftime ofenziva e shtatorit, 3 ditë janë konë dhamë për dhami, do të plum për plumi. Ofenziva fundit do të e prillit, e marsit e prillit e fundit, do thot ajo kun nuk u dit, ka sa po shkoj pas ulë, që thojnë se po dhe zhvillimi kanë qenë ndryshme, se bombardimet ishin knejt, natës, forcat serbe hynën, tanë kështu, ka qenë një luftë, po beteja zeshtë është beteja shtatorit e epopeje që është se epope tash gjuhëtora kena një unë për së di. Termi epope dallon shumë, epope e Prekazit i përkon kësaj, këtij termi epope me qujt, epope e Kosharës e plotëson këtë kusht me qenë epope, edhe epope e zerë, se në shtetë rrethim kemi qenë të në kohën, po 3 ditë, 5 ditë, kur janë thyt gjitha pozicionet, ona i vetmi e zerë si ka metë. 4-5 ditë kanë orë të barikadu, se atje në Kashtanijevën e kem atje Peshtërs, atje i kem po atë enkat gardë. Kne ka dula gardë janë konë bon. Ka Ferizaj kne, do ka mujt me granatu me gjyle topi, i kanë pozicionu topat. Rreth mina hesa, 7 më tonë u granatu e zerë, na i kem po atë fillimin e luftës granatat në havajën rrokë kështu nër vete ato do sikur sërat qafkat që i thonin në Prishtinë. Po gjitha e luftë pozicioni reliefi e zerës e ka bon që mos me pas shumë viktima. Strehimet natë të banore jam ai që e kum bon, se tash tjerë thonë çka dojnë, po unë e kum bon, se po kanë qenë me morë meritat krejt, po unë po tham, e kum thonë njerëz mas asaj beje kanë Zotin Azmije na pshtoj, po tash se thojnë, po e kanë thonë një herë ju ka pshtu goja. Pe qasaj, qas strehim që e kum bon, se na kem po, parimisht i konë marrë vesh me një udhë, këto udhë amis ka qenë, i ka 80 vetë burrat e zerës, edhe shtabi ka qenë, po shkojmë të, na i thojmë të punishte e pylltarisë, barakët e pylltarisë. është një thellësi, ka Kalifornia atje naltë me hinë. Natën që filloi sulmi, veç u, nesër u prit ke sulmi. Më kanë thonë ti vendos Imri Lazi edhe Ilmi Reqiza. Nazmi ti këtu ti vendos për se gjithmonë ku pas mëse i kum bon hizmet me hynë këtu edhe ku pas atë përgjegjësinë me banor çka me bon. Më kanë thonë ti e një relefin ti vendos. Atje asnjë banor s'ka shku në atë pikë ku e kanë ditë që jemi, ku e kanë ditë se kum llogarit që pa marrë vesh nuk jetë, se pështon goja. Atje të barakën në tri drejtim kanë shku asnjë njerëz s'kan gjetë. Një ushtar të kalu rastisht Lulzim Guta është në kalim dhe u vra në qatë pjesë, do të s'kan gjetë kërkan. Këtë i kum strehuar në drejtime ndryshme. Atje heq dy viktime janë civil këtë. Edhe ato viktima, njëni ka qenë i smut pej kancerin në fys, s'ka mujt me hec, në male kanë zonë, e kanë vra nona dhe gruaja janë konë të rujtën, si kanë maltretu ato, po ato një plum ja kanë dhonë edhe ka vdek ai. Një tjetër e kam pas të zak, ai ka pas pushk, ka pas një 2-13 copë fishek, pushk vjetër, ka thonë që të unë nuk e lëshoj shtëpinë pa e shprazë që të në trup shkavit. Edhe vërtet ka luftu në shtëpi, e kam ja kum bo një kongë, se jam edhe krijues, rapsod edhe krijues, ja kum bo një kongë.